Jemi gjithë se të privilegjuar që kemi për vizitë edhe kryeministin e arshëm Kosovës, profesor Abdulla Hoti. Pa dyshim, me klasit veçant, ju kemi përgjegj takimit për bashket me struktura degës, me qëllet që paka shumë kryeministin aktual dhe kryeministin e arshëm të drejtohet. Struktura Vegës, jemi jashtëzakonisht të kënaqur me angazhimin deri tani shumë dhe me rezultatet jashtëzakonisht pozitive të treguara deri tash nga qeveria ngryer me zotin Mustafa dhe sigurisht këto rezultate do të vazhdojnë dhe do të rriten më tutje në qeverisë e ardhshme të profesor Hoti. Unë padoshme angazhimi i madh i kryeministit aktual për të dhënë hapësirë rinis, për të dhënë hapësirë për bërjeve të reja unifikimit të subjektit politik, ka zhur dhe ka forcu entuziasmin e antarësisë dhe simpatizantëve të CDK-s. Pa dyshim, kjo është i tregu si mirë, që fitoria është e pa diskutueshme për CDK-n dhe ju thrasë që të angazhomi bashkë gjatë gjithë kësaj periudhe në mënyrë që Në një që shumë, ta festojnë bashkë fitorën. Pa e zhatë shumë, ja fjallën kryeministit akademik Isa.